Dermatografia, sëmundja që duket si alfabet. Dermatografia është një nga sëmundjet më të ralla që mund të prek organizmin e njeriut. Kjo është një sëmundje lëkure e cila krijon mundësinë personave që mbi lëkurën e tyre të shkruajnë përmes gishtit, pasi lëkura është mjaft e dobët, inflamohet e skuqet dhe ngrihet. Në pamje të parë ju do të ndiheni sikur fjalët i keni nën lëkurë, por që ato për 30 minuta do të zhduken.